Dakor, të përshëndesim zotrin, vazhdojmë miqtë të dashur edhe me zhvillimet fundit, por mbi gjithë me mesazhet tuaja. Buongiorno, gazetarët e Syrit, jam Prela nga Bologna, gëzuar ditën e flamurit, urime për lirimin e Berishës, dje fitoi Shqipëria dhe demokracia. Mirëmëngjes, një mesazh nga Mbretëria e Bashkuar. Shqiptarët janë të lumtur se nuk e dinë sa të varfër janë, e vetmja shpresë është Berisha, gëzuar ditën e flamurit. Flavio dëgjoi atë gjencë Gjokutën që fliste me mburrin për rezultatin si avokat. Ky nuk është rezultati i Gjokutit, por i Ramës se ndjen tërmetin si mint. Okej, mirëmëngjes Flavio dhe Ola, ju përshëndes dhe gëzuar festën më në fund u kry bac dhe sa e morën lajmin ata komunistët filluan duke u sulur nëpër studio se Spaku do e apeloj dhe do e fusin burg dhe nuk e di a e ka matur tensionin Frok Qupi, ju përshëndes nga Anglia. Dakord, buongiorno Syri, gëzuar 28 nëntorin, ditën e pavarësisë dhe ditën e çlirimit për Berishën, nuk mbat Luanin në kafaz, na thot, okej. Vazhdojmë miqtë dashur me një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes.